A pe dini që zyrtarisht kena hi në sezonën mshele çadir se na thave, a me sus të ki ti, a? Është e vërtet, ajo 100 kila. Këtu tjerat janë këtë na lepnicat frizhiderit. Jam i pari që zgjidhna si kryetar i LDK-s dega në Norvegji. A ka qenë Milaim Zeka pjesë e atij grupit që po bashkëpunonte për themelimin e LDK-s në Oslo, apo? Po. Apo e kam gabim? Nuk e ke gabim fare, nëse nuk gaboj, në atë kohë ishte me marka, ka qenë diku një projekt për rehabilitimin e bujqësisë dhe stafit akademik të bujqësisë, dikun ka 4 milion marka. Menjëherë mas luftës? Menjëherë mas luftës, të ka nërë në fakultetin e 4 milion marka. E thirrin xharrahin emision, që të fol për kerre. Që? E thirr inxhinierin e elektrës, që të fol për gjinekologji. Jo. Dhe, lloj lloj.